Marrëveshje politike, të gjitha tjerat pra të jenë në gjuhën shqipe. Ndër këto është edhe provimi i jurisprudencës, që për herë të parë pra në historinë e këtij vendi provimet do mbahen në gjuhën shqipe. Tentoi zgjidhjet e problemit. Për herë të parë, ekzekutivi qendror ka ndëgju zërin e studentit dhe i ka përvesh krahët që ta zgjidh problemin e tyre një herë për gjithmonë. E kam thënë këtu, prapë do ta them, derisa ju të bindeni se do të jetë kështu, se provimi i jurisprudencës dhe provimet tjera të cilët kanë të bëjnë me natyrën e provimit të jurisprudencës në të ardhmen do të jepen në gjuhën shqipe. Dhe kjo është e vërtetuar dhe këtë do ta dëshmojmë shumë shpejt. Premiere, вчера средба со работната група за правосуден испит, што се договориле? Па ништа.